Ky ka qenë dekan. Ky është grupi i specialistëve të naftës? Po, që ishin në momentin, ne po përcillnim Kasem Aslanovin, po? Që është, Kasem Aslanovi është ai që ka ndihmuar për mbylljen e pusit 542. Që ky është armen apo azerbajxhanës? Nga Azerbajxhani. Nga Azerbajxhani. Në kohën e bashkëpunimit me Bashkinë Sovjetike. Po, po, po. Është këtu në fotografi? Është ai me zezën në mes. Është ai pas Recepit me kuadrata. Ai me kuadrata? Ai me ai Zeshkani që më kalonte edhe mua me me ngjyrën e fytyrës. E kuptoj, e kuptoj, e kuptoj. Wow. Çka janë këto, çish ka fotografi? Kemi tjetri, tjetri në vazhdim të Kasemit është Viron Cane. Sapo inxhinier gjeolog sapo kishte mbaruar, Jorgji Buli është tjetri inxhinier prodhimi, Polikron Shimani ai në vazhdim me kuadrata, pastaj këto janë punonjës finance e tjerë. Profesor, e një thesar i pashtershëm. Një premtim do na jep në junë. Në rast të tilla ne kemi nevojë për dy galeri që do na e premtosh ti në një moment tjetër se shqyrë të shoft fort dhe të mirë. Para se të ecim ke një fotografi e familjes tënde sot, unë do doja një pyetje. Ne mund si deshim në kohën e demokracisë ndryshe me naftën, me këtë pasuri. Absolutisht. Mund ta përpunon, mund ta punonin vetë mirë, kishim kapacitetet. Absolutisht. Këto rafinerit mund t'i ruanim edhe ta provojmë. Absolutisht. Mbase të tëra jo, se ishin tre rafineri, ishte e Kosovës, ishte e Cerrikut, ishte, domethënë ishin tre rafineri. Po pse dorëzuam? Pse ja dham tuajve? Dhe pse zbritëm nga 15% ke 1% shi, kur ne kishim kapacitetet? Shiko, vendi vërtet edhe kërkimi edhe gjithçka duheshin fonde, që të, por mund të bëje marrëveshje të tilla dhe kemi pasur oferta gjatë viteve 90 edhe më pas. Gjatë këtyre kemi pasur oferta nga kompanitë huaja. Po. Për të qenë jo sklever siç jemi tani, aha, po për të qenë absolutisht barabart. Un po them me përgjegjësi, po, që edhe Shelli sot që ka alamet teknike, po, dhe kompani shumë e madhe, ka dështuar në shpimin e puseve atje ku është në Shpirag. Ka dështuar. Njëri nga puset për shembull ka bërë 8 trungje për të arritur në objekt, ndërsa tanët ishin mjeshtra me tërë kuptimin e fjalës. Unë kam ndjekur, kam punuar me shpusit për shpimin e vendburimeve të cakrënit. Ne, dhe ishte e njëjta histori, vetëm pak më cekët, se kishin probleme. Ne na u kriju ideja sikur me këtë Shpiragun do jetonim si mbretër, do ani me lukë floriri. Shiko, ne kemi shpuar me mira puse. Po. Asnjëherë nuk ka ndodhur. Shikoni, unë kam pasur fatin të kem të drejtoj disa edhe tër procesin e shpimit në Cakran. Po. Në Cakran dhe në vendburime të tjera. Dhe këtu me një grup shokësh, po jo vetëm me këtë, janë disa grupe, po, që kanë drejtuar. Dhe kemi pas probleme që unë lexoja natën sepse nuk e njihnim ne Cakranin çfarë sistemi kishte me naftë, me kondensate të tjera. Duhet lexoje natën, zgjidhje probleme ditën. Në natë shtypje me tërë kuptimin e fjalës. Çfarë presioni? Presioni jashtëzakonshëm. Grupi antipartiçi janë gjithë këto histori. Vetëm me një ndryshim. Çë? Që unë nuk, jo vetëm unë, po të tërë ne, nuk shikonim interesa personale në këtë presion. Punonit për vendin. Nuk, domethënë edhe nga pushteti dhe nga, domethënë ishte shumë i fortë. Pse ishte i fortë? Sepse tentoi të tregoj me rrahje gjoksi që ne jemi të fortë, jemi të rrethuar vërtet, po jemi të fortë dhe do mbahemi. Ja, këto ishin ca gjëra. Po ja dolëm ne me kushtet tona, me inxhinierët tanë, ne andolëm që të prodhonim naftë, jepni mirëqenie vendit në atë kohë, pavarësisht gabimeve në global. Kjo është një foto e fakultetit, mos gaboj. Kjo është e fakultetit. Kjo është një foto që ne na bën krenar. Eksakt. Shiçar, shisat, që më ky është gjithë truri i Shqipërisë vëllai që eksakt, këtu janë tërë pedagogët e mi dhe grupi im, kemi qenë 31 veta, po? në grup, 30 djem dhe një vajzë. Jo, normal, në gjeologi një mund djem më shumë nga të. Është interesant, unë vija nga teknikumi, vija nga nafta, nga, po, puna. Po, ishe mërë brënë. Nërsa ajo tekja vajzë, po? Vinte nga gjimnazet e Fjerit,
e si e thuhet asaj fjalës, hane shan, kur i thonë, hane kina, hane, dhe kjo ka ardhur aksidentalisht. Po unë në atë moment isha starosti, ishte kujtë star, i besuari shtetit. I dekanit. I dekanit. Po, dhe? Dhe me regjistrë, tëra mungesat, unë shpërndaja bursat, e tjere tjere. Kujdese që përgjithë, po. Dhe gjeti rehatin, do më thënë zonja, po? për të ullur të tavolina ime, sepse po? Ishte sigurt. Kush është kjo zonjë? Është bërë i me shoqe. Yeah! Atëre, kalujem direk e foto dhe unë do duja të mbyllja sot me profesorin, po një premtin e kemi. Do profesori me këtë bagazh dhe historik që ka, do na vide njërë tjetër. Foto me zonjë, që është... Ja, pikrisht, të dy studentë në vitin e fundit të vitit 4. Ishte e vetmja... Si quhet? Margarita. Ka emër, është një emër i tillë që mori këngësh nga tërë kontinenti evropian. Se më kujtohet ajo Koçantes. Perché Margherita, shumë e bukur. Po, hidhet edhe kështu. Kemi një foto i Glend, të lutem autor të kohëve të sot me profesorit, sepse duhet shoh çik edhe fëmijët qoftë kemi, për ta mbyllur këtë galeri për sot dhe për t'i marrë profesorit një urim për festat për shqiptarë. I çova e kam çuar një foto të familjes. Ja kjo më duhet. Super. Pikrisht. Ja kjo më duhet. Ktu është tërë bashkësia me mbiemrin foto. Do më thënë dhe i me shoqesh, si që shikoni, janë tre vajzat e mija, po. Dy janë, do më thënë ajo... Më duket se një nga mbesat, mos gaboj, ndjek pak gjurë dhe tuat... Është geologe, është mesa këtea. Kush është, kush është? Majt në fund. Ajo që ka dy gishtat? Ajo që ka dy kishtat. Si quhet, ta përshëndesim vetëm geologe? Antea. Antea ne përshëndesim, po ajo është me gjyshin besoj e lidhur më shumë, pak më shumë se të tjerë. Absolutisht, dhe unë nuk e dija, të them kështu do drejt, që kur ka vajtoj në shkollu, nësë jam dukur më në fakultet, që mos kryojt ideja që... Familiaritetë. Po ndimon e pra, nuk jam dukur më, por ajo nuk, do më thënë, i mendonte të tërë me bagajin tim që mua më mbushe i sala. E kuftoj, në auditor, kur ishit pedagog. Kur isha pedagog, për këtë... sepse për çdo koncept mund të jepja 5-10 shëmbuj nga vëndi konkrete, dhe ata rinin dhe gjonin me vëmëndje dhe më ndishtin shumë. Zëti Gjergj, të falenderojmë në këtë galeri. Dua, do doja një urim për shqiptarët nga një profesor që sot jo shumë mund të anjojmë në kushtet e sotme, po që ne e dim se qarë vlere, qarë kontributi kene dhe një. Si nësa si duronit shqiptarët, në gjemi ke festat e nëndorit, 28-29-ta për... Unë besoj që edhe duhet jetë, ka një mefshtësi, ka një ndihet një mefshtësi e masës njerëzve, jo vetëm naftarve, por masës në tërësi, për të treguar veten,